Festivali ndërkombëtar i monodramës vjen këtë vit në 20 vjetorin e tij. I konsoliduar tashmë si një festival i përvitshëm, ai bën bashkë trupa nga vende të ndryshme të botës që përveç se sillin shfaqjet e tyre në Shqipëri. Ky festival vjen me qëllimin e promovimit të turizmit ndaj shtrihet në gjithë qarkun. Festivali ndërkombëtar i monodramës Albamono zhvillohet në qarkun e Korçës, në Maliqë, Vilifazanëve, Korçë, Dardh, Voskopoj, Pogradec dhe në gjithë qarkun e Kosë. Në këtë edicion, i cili do të çelët në 20 qershor, do të jenë pjesëmarrëse 7 trupa teatrale. Fillon datën 20 në orën 19 në katedralen e qytetit Kosës. Vjen me konkurimin e parë që është një trup italian, ku në përbere të saj ka regjizorin shqiptare dhe aktoren e ka Ukrainas. Vjen me shfaqjen Burneshat. Vazhdojmë me shfaqjen e Bullgarisë, Turqisë, Polonisë, Italisë, Greqisë. Nata finale e këtij edicioni do të mbahet në ambientet e Pallatit të Kulturës Dimitër Orgocka në Maliq, ku do të zhvillohet dhe ceremonia e ndarjes së çmimeve. Mbyllet festivali në ambientet e Pallatit të Kulturës Dimitër Orgocka në Maliq me shfaqjen Medea, që vjen nga vendi i largët Kazakistan. Aty në këtë ditë do të jepen edhe kupa, do ndahet edhe çmimet e festivalit, që do të jenë 4 çmime. Duhet falenderojmë me këtë rast Bashkinë e Maliqit, e cila për shumë vite financon këtë festival, njëkohësisht Ministrinë e Kulturës. Festivali ndërkombëtar i monodramës ka nisur si një iniciativë e regjisorit dhe aktorit të mirënjohur Dimitër Orgocka.